E dirama, duhet t'i tregoj ato, t'i faktoj ato, se në fakt ato kanë qenë vakanca në vende egzotike dhe në Paris me preferencë kanë qenë, si që thuhet rëndom, një rrugë për transportin e ekspozitave të dështuara të ti e të tjerë më radhë, pra kanë qenë përdorime tërësisht personale dhe përbëjnë një krim të shëmtuar publik. Edi Rama, i cili kur rjeshtoi disa nga komisionet për të çfaqësuar, nuk e përmendi dot as nuk e shqiptoi dot njërin prej tyre, komisionin McGonigal. Ai nuk e përmendi dot, sepse pot ai komision do u tregoj shqiptarve se si Edi Rama është marrë dy herë në pyetje. Është marrë dy herë në pyetje, në hyrje dhe ndalje në aeroportin John Kennedy të New Yorkut nga punojës të FBI-t, se si ati janë kufizuar të gjitha lvizjet, të gjitha lvizjet, përveç një itineraj të caktuar, dhe se si ai në një akt të pashembull në historinë e protokollit të Organizatës Kombeve të Bashkuara, mikpritësi më kryesor që është dhe presidenti i Shteteve të Bashkuara, për herë të parë, për herë të parë, nuk e qasi në pritjen që jep për nder të kryeministrave dhe kryetarëve të shteteve. Edi Rama u përpoq të mashtroj shqiptarët me mediat e tij se ai, me që u ftua presidenti, nuk u ftua vetë. Kjo është një gënjeshtër e bazuar në mashtrim. Ju them me përgjegjësi të plotë se asnjëherë dhe në asnjë rast protokolli i qeverisë Shteteve të Bashkuara nuk ka përjashtuar kryeministrin për shkak të pranisë së presidentit, por janë treguar bujar dhe gjeneros dhe kanë ftuar si presidentin, kryetar shteti, edhe kryeministrin që dihet se është shefi i ekzekutivit. Por Edi Rama nuk u ftua, nuk u ftua me qëllim, sepse nuk meritonte, sepse atje është një person në hetim dhe kjo përbënte një skandal madhor ndërkombëtar. Edi Rama është përgjegjës për të gjitha fajet që ka pranuar McGonigal para drejtësisë amerikane, sepse është bashk fajtor në shkallë të barabartë. Në qoftë se McGonigal ka pranuar të punoj në kundërshtim me ligjet e vendit vetë kundër opozitës shqiptare, është e kërkesa e Edi Ramës kundër shpërblimeve që e ka angazhuar atë. Është djenia e plotë e Edi Ramës për gjobvenjen që si grupi strukturuar kriminal Rama, McGonigal, Duç, Kanezaj kanë funksionuar në Tiranë, por dhe në Prishtinë e mundet dhe në Macedoninë e Veriut dhe kush e di dhe në Bosnjë. Pra, ju e patë, nuk e shqiproj një fjalë, por shqiptarë duhet ta dinë, po pse duhet di drejtësia amerikane më shumë se sa shqiptarët për kreu në tyre delinkuent në krye të qeverisë? Jo, kjo s'mund të ndodhë, kjo nuk mund të ndodhë. Edi Rama dohetohet Gjermani. Edi Rama dërgon ligjin në parlament, sepse në hetimin parlamentar i përmbyset Dubai i ti në Durrës, i përmbyset lavatriçja me madhe e parave të drogës dhe të bitcoin, të vjedhjes me bitcoin në Europë. I përmbyset pra parajsa e krimit që donë të nërtoj duke mbyllë portin mira vjeçarët shqiptarve dhe duke u bërë kështu një super miliardier
mbi pronat e qytetarëve të Durrësit dhe mbar Shqipërisë. Ndaj dhe ai dërgon këtë ligj me të cilin de facto suprimon sovranitetin e brendshëm të vendit, për aq sa ky sovranitet e theksoi dhe një herë shprehet me fuqin e qytetarëve për të kontroluar pushtetin e qeverisë së tyre. Edi Rama nuk mundet të pranoj komisionet hetimor parlamentar për sterilizimin, sepse ai është bosi i sterilizimeve. Kur një ministër nuk mund të nxirrte kryeministrin e vendit me një gërshër të thyr dhe me një pinc me një krah për të mashtruar publikisht shqiptar se jam e se operoheshit ju para se sa muratori im të mirë në emërtimin sterilizimin e veglave të kirurgjisë. Kur? Në këtë rast, beqja është thjesht një leftërkok, por koka e meduzës, e vjedhjes dhe e krimit, është Edi Rama dhe vetëm Edi Rama. Edi Rama nuk pranon dot komisionin hetimor parlamentar për çekapin që e ka kushërira, që e ka bashkëshortja e kushërirë të saj, e cila regjistron në seri shpirtra të vdekur një lloj si në tefteret e Çiçikovit. Njerëz që janë dhënë nga kjo botë vite më parë si të çekuar për të vjedhur, për të mbush xhepat miliona e miliona euro nga Rama dhe kompania e tij. Edi Rama nuk mundet të pranoj hetimin e plaçkitjes së pronave të qytetarëve shqiptar me të ashtu quajturat investitor strategjik, sepse është vetë, është familjarisht një nga makutrit, një nga plaçkitësit më të mëdhej të këtyre pronave. Po bllokon negociatat, si që ka blokua 10 vite me radhë, i blokon dhe tani, vetëm e vetëm se Beleri është një lloj bolanoje, që nuk lejon që mafja e Edi Ramës dhe pushtetit të pushtoj brigjet dhe tokat e banorve të bregut. Nuk lejon. Këtu është gjithë problemi. Ndaj dhaj nuk pranon hetimin. Qytetar, do thoni ju fjalën tuaj. Sot revolta po vlon në shpirtin e çdo shqiptari. Sot revolta po zgjen në shpirt të çdo shqiptari. Sot më shumë se kur imagjinata e shqiptarëve punon për mosbindjen civile. Parlamenti është bërë shembulli më i gjallë, më frymëzues, më magjeps i të gjitha atyre që janë të vendosur të angazhohen në një betejë pa kthim për përmbysjen e këtij regjimi banditesk. Edhe një herë, seanca e gjyqit shtyhet për ditën e hënë. Faleminderit.